Përse, ose më sakt, pyetja është, a është evonuar kjo deklarat e kryeministrit Rama ku distancohet nga qëndrimi i Bashkimit Evropian, konkretisht nga ajo e Josep Borrell të bërë që në datën 19 shtator për sa i përket dialogut mes dy vendeve? E vendosur në kontekstin me asimetrin që karakterizoi Bashkimin Evropian në negocimin e dy palëve, përkatësisht Beogradit edhe Prishtinës zyrtare, për procesin e të zgjatur dhe në ngërç, kjo duket si një deklaratë e vonuar. Por e vendosur në kontekstin e zhvillimeve të dy ditëve të fundit, ai është një ardhje në kursi normal të qëndrimit zyrtar që duhet mbaj Shqipëria dhe aq më tepër kryeministri i vendit. Diferenca që krijohet përmes artikulimit të kryeministrit me qëndrimin e Bashkimit Evropian për zhvillime dhe sidomos për raportet midis Serbisë dhe Kosovës është një diferencë e cila duhet të ndodhte pashmangshmërisht dhe kjo përkon edhe me dëshirimin që ka opinioni publik shqiptar në të gjithë hapësirën për të ardhur te ky qëndrim dhe madje për të vazhduar me një qëndrim diplomatik dhe politik të Shqipërisë zyrtare në raport me atë asimetri qëndrimesh që kanë mbajtur dy përfaqësuesit e lartë të negocimit bisedimeve, përkatësisht zoti Lajçak dhe zoti Borrell. Apo përpiqet kryeministri Edi Rama deri diku të përmirësojë të shkuarën etik dhe këtu i referohet marrëdhënieve të tij me kryeministrin Kurti? Nuk mendoj se kemi një përpjekje të tillë, aq më tepër që në qëndrimin dhe kryesisht në atë që mund ta quajmë egon politike të kryeministrit të Shqipërisë, nuk mund të ketë një qasje përafruse me qëndrimet e deritanishme të zotit Kurti. Por është një kurs i cili i detyrohet kryeministrit për ta parë edhe në një kontekst ku opinioni ndërkombëtar dhe sidomos media ndërkombëtare pas zhvillimeve dhe episodeve të aktit terrorist të ndodhur në zonën e Kosovës Veriore është më afër qëndrimeve masive, qëndrimeve ndërkombëtare sesa qëndrimit zyrtar serb. Serbia ka kryer jo vetëm një akt të dënueshëm nga gjithë opinioni, duke cënuar dhe tentuar të destabilizojë edhe integritetin normal fizik të shtetit Kosovës, por duke gjakuar së pari forcat e sigurisë dhe të policisë së Kosovës dhe më pas duke përdorur mjedisin religjionar për një akt terrorist si strehus, ashtu edhe kërcënues për pelegrinët që ndodheshin aty. Fakti që tashmë janë bërë pjesë e administrimit të promave, një arsenali të armësh të rënda dhe armësh të sofistikuara, e kompromenton Serbinë. Aq më tepër që në grupin e personave që kryen këta akt terrorist ose tentuan të realizonin një skenar të posaçëm, rezultojnë persona të cilët janë në mos në parafërsi dhe konfidencë me autoritetet më të larta të shtetit të Serbisë, por njëkohësisht edhe të rekrutuar prej strukturave zyrtare dhe pranzyrtare të Serbisë, të gjitha këto së bashku i japin të drejtën kryeministrit që të ketë një kurs të ri në qëndrimin dhe në raportet e vlerësimit midis situatës aktuale mes Kosovës dhe Serbisë. Nëse do të mbante një qëndrim tjetër, ajo do t'i shkaktonte një cedim të rëndësishëm, jo vetëm në mbështetjen publike dhe në opinionin publik, por edhe në raport me të drejtën e cila tashmë ka një disbalans në favor të Kosovës dhe në disfavor të Serbisë.